Gjukata e Strasburgut jebë goditin e parë procesit të vetingu duke i dhën të drejt ishë prokurorit Besnik Cani, i cili kishtë dhe ankimuar vendimin e kolegjit të posashëm të apelimit për shkarkimin nga dëtyra. I gjithë procesi i gjukimit nga kolegjit si pas gjukatës europianet të të drejtave të njeriut, ka patur një sërshkeljesh që kanë dikuar negativisht në vendim. Para fillimit të procesit, Cani kalzoj në spak relatorin Luan Daci për falsifikim të formularit të deklarimit, ndërko që gjyqtari Ardian Hajdari u kontestua pas ishte zgjedhur në KPA në kundështim e ligjin. Por kërkesat për përjashtimin e Daci dhe Hajdari të urëzua nga kolegji, i cili vjoj shqyrtimin e qështjes. Pikërisht për këto shkelje të hapura, gjukata e Strasburgut i dhe të drejt ish prokurorit Besnik Cani, jo për të këthyre në detyr, por që të rihap edhe një herë qështjen. Gjukata vuri në dukje se procedurat e vetingut kishin patur pasoja të rënda për Zotin Cani, pas ju shkarkua me njëherë dhe undalua për jetë për të rikëthyre në një pozicion në sistemin e drejtsis. Ajo vlerësoj se forma më përstachme e dëmsh problemit për shkeljen dhe të drejtës së kërkuesit, do të ishte rihapja e këtyre procedurave dhe rishqyrtimi i qështjes në përputhi me kërkesat e njenit gjasht pika një të konventës. Në vendimin e saj, gjukata thekson se ju të gjithë gjyqtarë dhe prokurorët e shkarkuar kanë të drejt që të ankimojnë rastet e tyre kunder institucioneve të vetingut. Me gjitha të, konstatimi i shkeljes në vetvete nuk mund të konsiderohet se kërkon rihapje të të gjitha rastave të njashme që tashme janë gjykuar, si pas ligjit të brendshëm shqiptarë. Me gjasht vota pro dhe një kunder, Gjukata e Strasburgut njëftoj më tej se rëzoj kërkesën e ishë antarit të këshillit të lartë të prokurorisë për dëm shpërblim monetar, si dhe kërkesën për të urdhëruar qeverin shqiptare që ta rikthej në dëtyr. Kjo me argumentin se nuk mund të ndërhyjë në ligjin e brëndshëm të shtetit shqiptar.